Një studim i fundit në Kinë i bërë nga Qendra Kineze për Kontrollin e Sëmundjeve ka treguar se koronavirusi prek më shumë të moshuarit dhe të sëmurët. Krejt paprit e pakujtu, bota mor një lajmë të ran, plak të reja morëm në zemra, pa më shire helmon dynja. Plak shtëpis me do gjimali, më mungonin printemi, e zezita mora lojmim, kë virus pasamrin e shpi. Në kateran është në bëldynjaja, më shelgu fit në tanan, os po më lejojnë me dalët e dera, fort po të lutëm me me falojna. Ripa gjom lot me janë tërë, telefonin dore kam, e lutësha zotin mos me më thirë, me më gushlu mu për babena. I mora lapsin dhe një letër, se s'po kam shkat pa i ma tjetër, lot në sy mu mu kanë thamë, du mërzin bash me ju me da. Mora lapsin dhe një letër, se s'po kam shka pa i ma tjetër, lotë të zy mu mu kanë tham, du mërzin bash me ju me da. Qka kam i kisha dhon, e di bat se po më prem, me të puth mbal me ta prek flokon, do shtakin e jamane. Me pik në zemër do të shkon jeta, shumë për ne jeni mundu, me qtin varë me polici, mos me mujt fmit me tu afro. Ripa gjom lot me janë ter, telefonin dore kam, e lutësha zotin mos me më thirë, me më gushlu mu për babena. I mora lapsin dhe një letër, se s'po kam shkat pa i ma tjetër, lot në sy mu mu kanë tham, du mërzin bash me ju me da. Mora lapsin dhe një letër, se s'po kam shkat pa i ma tjetër, lot në sy mu mu kanë tham, du mërzin bash me ju me da. Mora lapsin dhe një letër, se s'po kam shkat pa i ma tjetër, lot në sy mu mu kanë tham, du mërzin bash me ju me da. Mora lapsin dhe një letër, se s'po kam shkat pa i ma tjetër, lot në sy mu mu kanë tham, du mërzin bashk me ju mendoj.